kur termometri shënon 40 grad në tregun e Elbasanit, produktet e bulmetit dhe perimet tregtohen për tokë. Vetë tregtarët ambulant thonë se nëse do të krijoheshin kushtet, do t'i tregtonin produktet në banak, duke i paguar pushtetit vendor taksat. Ne bëjmë banakut dhe ne vëmë. Ku është markata ashtu? Ati mrena së njëri, ble. Tu do dalin gjithë do ble. Mirë nuk është, po unë s'kam të zhboj, se këtu shitët e qikmalli, që blejnë gjithë dhe të shesim të hamë. Të vinë të marrin fugonat, ati e makinat e mdhaja. Zvim dhe ne të rrim tu. Ska trega ne, do të rrëm, dalin të shesim mallin për 100 lek. Qytetarët nuk janë as pak të kënaqur me kushtet ku tregtohen në këto temperaturat e larta, por nuk kanë sidhje tjetër. Si gjunike? Duhet kënë vendet saktora. Sa siguri keni unë këtë produkta? As pak siguri s'ka. Unë e njofë këtë që është shtatare dhe marke kjo se i di që i ka të fushës. Po, ambienti është anti-higjenik. Po jo, higjenik. Gjiza, djathja, jo, se hajde se këto zërzavate do lahen. Po ato? Shteti para zgjedhjeve nuk i lejoj. Kur ban zgjedhjet i lejoj. Dhe ta njës po i heq. Pistë. Ca mullu me i gotë së përëci? Nësë është higjena. Nuk është higjena, motra, jo. Po s'ka që e vërrit ke që motra. Kjo situatë vijon prej vitesh dhe panvarsisht shqetësimit të qytetarve, deri tani kjo problematik nuk ka marrë zgjidhje. Ndërkohë që mjekët japin këshilla për të qenë të kujdesshëm në përdorimin e ushqimeve, pasi gjatë kësaj periudhe helmimet janë më të shpeshta, neglizhenca e pushtetit vendor vazhdon të vërë në rrezik shëndetin e qytetarve.